kë është portorikani që asistoi në funeralin e tij. Një funeral shumë i çuditshëm është realizuar në Puerto Rico. 26-vjeçari Fernando de Jesus Diaz Beato, i cili u vra me 15 plumba, i priti ulur në karige ata që i erdhën për t'i dhënë përshëndetjen e fundit. Ka qenë pikërisht kjo dëshira e familjes së tij, që e donte djalin të ulur me këmbë të kryqëzuara në karige të veshur me rrobat e tij të preferuara dhe me një cigare me zgishtave me sy hapur. Të gjithë janë të habitur pasi ta shohin kështu. Duket sikur është gjallë. Vendosëm ta balsamosnim pasi ai ishte një djal shumë i gëzuar, shumë aktiv dhe duam ta kujtojmë si ishte, thot një nga motrat e ti. Shërbimi funeraleve marin në Rio Piedras është i njohur për shërbime të veçanta. Kjo është e nënta herë që ata e uli në karige të vdekurin, por është e para herë që sytë jelën hapur.